Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me misionin Sportiv Arena. Një ditë na ndon nga finalja e madhe Digital Kupës së Kosovës në futboll ndërmjet Dritës dhe Prishtinës. Së pari do ta shohim një kronik të përgatitur, më pas do të rikthehemi në studio me dy mysafirët e ftuar. Personte, se kush do të jetë me mua, emisioni pas pak. Të shtunën të gjitha rrugët çojnë te stadiumi i kryeqytetit, ku do të luhet finala e madhe Kupës së Kosovës në futboll ndërmjet Prishtinës dhe Dritës, dy skuadra këto që kaluan një sezon të tmerrshëm në kampionat dhe kërkojnë që të rëmbejnë kupën e vlefshme që dërgon në Evropë. Kjo finale për herë të parë në historinë të futbollit kosovar do të jetë shumë e vlefshme, pasi fituesi do të luajë në kualifikuesit për Ligën e Evropës, e ku shpërblimi i parë është 200.000 euro. Të dalin të ndeshja, ku pritet të jetë shumë interesante dhe e paparashikueshme, të paktën kështu janë finalet e kupës pothuajse në të gjitha shtetet. Përderisa Prishtina në gjirot e fundit e sigurojnë mbijetesën dhe mendja tyre është vetëm te fitoria e kupës, Drita ende nuk e ka siguruar mbijetesën, pasi ndohet në barazh ku do të luajë kundër Flamurtarit dhe përveç që duan kupën, mendjen e kanë edhe të ndeshja e barazhit. Gjatë kampionatit 2015-2016, Prishtina dhe Drita janë takuar 3 herë. Prej tyre dy ndeshje janë luajtur në stadiumin e kryeqytetit, aty ku do të luhet finala e kupës. Prishtina ka një fitore dhe një barazim në shtëpi, kurse Drita në Gjilani kishte mposhtur kryeqytet asit 1-0. Favorit në letër mund të cilësohet Prishtina për shkak se do të luajë në fushën e saj, por finalet janë gjithmonë të paparashikueshme. Sa i përket trofeut të kupës, Prishtina është më e mira, duke rëmbyrë 4 kupa të Kosovës prej tyre 2 pas luftës. Në anën tjetër, Drita ka fituar një herë këtë trofej në vitin 2001, ku në finale e kishte mposhtur Gjilanin pas penaltive. Për Prishtinën është hera e 8 që do të luajë në finale dhe ka rast që të rëmbejë titullin e 5, ndërkaq për Dritën do të jetë hera e 2. Prishtina për të arritur në finalen e madhe, në gjysmëfinale menja në Illapin pas 2 ndeshjeve të luajtura. Në qytetin poshtë 3-0, kurse në Merdal luajtën baraz 1-1. Në anën tjetër, Dita menja në Trepçën të 19. Në Mitrovicë humbën 1-0, kurse në ndeshjen e kthimit pas 120 minutave lojë fituan 3-0. Përveç dueleve në fushë të futbollistëve, një duel i zjarrt dhe spektakël në vete do të jetë në tribuna, ku përball njëra tjetrës do të jenë plisat e Prishtinës dhe intelektualët e Dritës, dy tifozërinë ndër më të zjarrta në Kosovë. Biletat për finalen e kupës kanë dalur në shitjet e premten dhe çmimi i tyre është 1 euro prapa portave, 2 euro në lindje dhe 3 euro në perëndim. Interesimi është shumë i madh si asnjëherë më parë. Finala e madhe do të luhet të shtunën në stadiumin e Prishtinës dhe nis në ora 16:00. Jemi rikthyer në studio me mysafirët e paralajmëruar. Në ekranin tim të gjatë është mbrojtësi i Dritës, njerit kapiteni Erdin Hashani. Erdin, mirëmbrëma, mirë se jeni në studion e Arenës. Mirëmbrëma, mirë se jeta. Ndërkësh në ekranin tim të majt është mesfushori i talentuar i Prishtinës Lorik Boshnjaku. Lorik, mirëmbrëma, mirë se jeni. Mirë se jeta. Do të filloj me ju Erdin, vini sot ishte në stërvitje të Dritës, na tregoni pak a shumë çështë atmosfera atje. Në shikim të parë duket që gjithë Gjilani është quar në këmbë për finalen e kupës që do të luhet në kryeqytet. Mendoj se atmosfera është e mirë duke ditur domethënë rëndësinë e ndeshjes, sa i përket të qytetit ku janë intelektualët, mendoj se gjithmonë ka atmosferë dhe bëhet mirë duke ditur se kohët e fundit në qytetin e Gjilanit thua se po mbretëron pe mas luftë vetëm një klub Drita dhe një tifozëri që janë intelektualët. Do thotë atmosfera është në nivel. Atmosfera është shumë e mirë. Edhe brenda klubit. Po, normalisht ai. Lorek, si qëndrojnë punët në Prishtinë? Në Prishtinë mbi zotëra një atmosferë shumë e mirë, së pari edhe të lejtarët, gjithashtu edhe të gjithë stafi, dhe me thonë. Jemi pregadit besoj shumë mirë për këtë ndeshje dhe për presim. Erdin, qka mund presim nga Drita pas një forme jo të mirë që keni kalun kampionat, keni në barazh, e keni një rast të orë që të fitoni kupën dhe të dilin e Evropë? Po nëse e shikojmë tash pej fazës dytë, domethënë pej sezonit dytë, nuk është se kemi filluar mirë ne, duke ditur duke pasur parasysh se kemi pasur shumë largime, ndoshta ka pasur në klub shumë pak afrimi. Domethënë si fillim e kemi pasur vështirë, po dal ngadal mendoj se e kemi marrë veten. Kështu që nëse e shikojmë rrugën derisa kemi ardhur në finale, mendoj se i kemi eliminuar njëra ndër skuadrat më të forta të Superligës, duke ditur që kemi eliminuar një Hajvali që është shumë e fortë, e kemi eliminuar një Drenicë në Skënderaj që janë shumë të fortë, po ashtu edhe në gjysmën finale e kemi eliminuar një Trepçë të Athenon që domethënë për Kupën e Kosovës, ku vitet e fundit ka fituar. Çka mund të presim kundër Prishtinës, një skuadër e cila vazhdimisht ka shkuar duke ngritur formën në gjirot e fundit? Nëse shikojmë këtu në letër, Prishtina normal që është favorit, duke ditur që ka marrë shumë afrime gjatë janarit, ndërsa ne kemi pasur shumë largime, po në finale mendoj që favorit nuk ka.
Kështu që na, neve na mbetet me maksimumin, pasaj besoj që të dolim edhe triumfus. Lorek, çka më të presim nga Prishtina, është do të jetë finalja e parë për ju? Po, e mbush kaq të re. Po, do me thonë, përveç e finalja ime e parë, edhe për Prishtinën është shumë e rëndësishme. Po, sidomos për mua është finalja e parë dhe mund të them e rëndësishme, sepse do me thonë fituesi i kësaj gore dërgon automatikisht në Europa League, gjë që kjo është shumë e rëndësishme, do me thonë, si për neve lojtarë të ri, gjithashtu edhe për gjithë lojtarë të Prishtinës. Por, besoj që ne njohim dritën shumë mirë, njohim pikat e dëfta dhe të forta dhe sigurisht që do t'i qasemi me një seriozitet shumë të madhe dhe besoj që do të arrijm fitore. A mund të llogarisim përparësi për Prishtinën në terren e vendas, pasi do të luani në shtëpinë tuaj? Besoj që po, kemi pak më shumë përparësi se drita, por duke marrë parasysh që tifozat e dritës intelektual do vinë në numër mesatarisht shumë të madh, besoj që nuk do të ketë ndikim shumë të madh, domethënë tek kush luan vendas apo mysafir. Do dëshironi që finalja të luhej në Gjilan? Po, s'ka probleme. Son dikon kjo. E kom cek edhe më herët se nuk ka problem nësë ku lunë drita se ku është në Gjilan apo ku do qëtërset finalja, dhe më thonë intelektualit i kemi mropa. Duke posur parësyr që gjatë gjithë këti sezonin në kanë nejtur mropa, dhe më thonë si vendasa dhe musafir. Kështu që nuk mendoj se do është problem si ose të luhet në Prishtinë ose në Gjilan. I keni luhetur 3 ndeshje me Prishtinë gjatë kampionatit, keni një fituar, një brazim dhe një humbe. Mentër son të di, a keni analizu Prishtinën, luhen e Prishtinës, a keni punu në këtë drejtim për trajnerin Sadat Pajazik? E kemi analizu Prishtinën, do më thonë, kemi analizu pikat e dëpta dhe të forta aty në. Thashun, nëse e shruim si kolektiv, do më thonë, jenë shumë mirë. Po nëse na, neve na veçon diçka dritën është në këtë rast të grupi. Që nështë në individ nuk jena shumë mirë, po jena si grup buëm shumë ekipe fort. Lorik, cilat e në pikat më të fortat Prishtinës? Pikat më... Në duel me dritën që të ta keni. Keni 3 lojt, 2 lojt në Prishtinë, një fitore dhe një barazim. Atë dhe atë me 3-2, një rezultat mjaftin ngushtë. Ku beson që keni përparësi në duel me dritën? Po, ne thashe dhe marë që i njohëm dhe me thonë pikat e forta të dritës, gjithashtu edhe analizu lojën e dritës, por besoj që na këna me u qasë me një seriozitet shumë të madhë, edhe do luim vetëm për fitore, pasi ajo është neve që farë në knasë. Me siguri shiku dhe ju interesant të dini që a do të ketë premia nga klubi për këtë ndeshje, po, ju kanë premtu premia? Po, normal nga kanë premtu premia, por nështë asë zdo këshem e qenë korekte, po t'i kalë zënim shifrat, dhe me thonë, do të të imponit fshevra. Po, fshevra. A janë më të këto premia që ofrohen, sa ndikojnë në... Po, normalisht, gjithë lojtarë do me thonë luan për rruga, për paga dhe normal që këtu janë motiv shtesë, por motivi është shumë ai madh për me fitu finalin, besaj tek se cili lojtarë. Erden, ka premia të drita, ju kanë premtu diçka kryesia klubit, ju kanë motivu, ju kanë... Me thonë të drejtë, ne nuk e kemi diskutu, do me thonë, këtë punën e premia, duke ditur për arsysh të një finale, nuk krym pun premia, do më thonë, motivi është i madhë. Duke ditu, duke posur parasysh që është finalja, do më thonë, fitusi për herë të por një histori, shkon në Evropa, do më thonë, kjo është, nështë ta nuk i vjen gjdo futbolist si njëherë në karierë, po mendaj edhe njëherë një jetë, ose është shumë rol nëse vjen njëherë një jetë me shkru histori, se për neve, do më thonë, si për neve, si për Prishtinën është me shkrujt historinë, do më thonë, kjo që është më bëhat men, nuk kanë rëndësi në këtë rast premia. Ju keni fituar 2 kupat Kosovës me Prishtina dhe Kekun, keni shenë 4 në finale. Qësh është t'jesh për herë 5 finale? Mendoj se 2 herë e kom fitu që e ceket ju me Kekun edhe me Prishtinën, ndërsa e kom humë me Vllazdimin edhe me Evalin, dhe është finalja 5, kështë që besoj që është e 3-ta e vërteta në këtë rast me fitu me dritën. A keni ndalesa nga trajnerët para finales, që të mos dilin bromje, të mos rrinin në rjetës sociale, në këtë drejtim? E ka cekë edhe treneri, po jemi një grup i futbolisht, ose një grup të amon shokësh, që edina rëndësin e kësoj lojës, kështu që jemi të vedishëm se që na pretë. Nëse doj me arritë rezultat, me ndaj që duhet në qitë ku mi bua do kufizime. Ka kufizime të Prishtina, treneri Fadil Berisha, ju ka thënë që të mos dilni apo të mos rrinë në rjetës sociale? Po tash, të marim kështu si shembul, sportista duhet të dinë dhe duhet të jenë profesionist dhe
jo vetëm finalit kupës, po çdo loj, domethënë ka rëndësinë vet dhe duhet t'i kushtoj shumë rëndësi domethënë këtyre gjërave. Dhe besoj që edhe trajneri Fadin na ka fol për këtë ndeshje shumë dhe normalisht që na ka fol edhe për mos dalë dhe për mos kyçe në rrjetet sociale dhe besoj që do kalojmë bukur. So për informacion të shikuesve, deri më tani sipas njoftimeve zyrtare janë mbi 8000 bileta të shitura. Erdhen interesim jashtëzakonshëm si asnjëherë pas luftës. Do t'jen intelektuale, sidomos intelektuale janë ata të cilët kanë blerë një numër të madh biletave. E kam cek edhe më herët, domethënë është një kam qenë njëra ndër finalet më të mira prej pas luftës dhe që kam pas sigurishmëri më të madhe. Është një dy diferencërit për momentin që janë më të mirat. Kështu që është mendoj që kam qenë një atmosferë shumë e mirë. Edhe duhet me cek se nëse na është momenti më akthy atë intelektualve atë munin ose që më thonë që e kam bo për neve që në kanë orë në përkrasht, tash koha mja u shpërbli me një kupë. Të tjenë edhe plisat në vendin e tyre, ju kanë përkrahur në ndeshët e fundit kampionatit, ku edhe je këtë barajit, sot të tjetë kjo më të për juve? Plisat besoj që janë tifo grupi maj mirë dhe më thonë Kosovar, pasi që në kanë përkrahur në gjithë ndeshe dhe në kanë përkrahur dhe ndetet më të vështira dhe andaj edhe ne do kërkojmë që ti bëjmë kërënorë dhe me thonë në këtë ndeshe, në finale dhe t'ja u këthejmë atyne që si është mëse mirë dhe me thonë, pasi që na kanë përkronë gjithë ndeshe dhe e kanë dhonë matë mirën për vetës. Erdin, drita është në barazh, do t'luaj për të mbetur në Super League, së ndikën kjo finale, pasi di që t'enjëtën do t'luaj një kunder flamurtarit, së ndikën të ju që ndoshta gjysën e mendjes e keni të ndeshja finale, ndërsa gjysën tjetër se si të shpëtoni nga rënë në ligën e parë? Mendoj se këta është jemi fokusu, është për e këmë fjallën për nesën vetëm për këndeshje. Nëse kur të fitojmë dhe qojmë trofeën në Gjilan, dhe më thonë për neve kam me qenë vetëm, si me thonë vetëm e shtuna fest për neve duke ditur nga djelëja, ne mendojmë për lojën e barazhi, që është shumë e rëndësishme. Së ndikon, kësë më ndikon në finale? Ju jeni letarë me përvoj. Sa do që të ndikoj, mendoj se na nuk e kena shumë primore kupën. Po është koha, thash edhe më herë, që mjau shpërbliu tifozave me një kupë, dhe më thonë, mjau sjellë në Gjilan, kështu që nuk e kena shumë primore kupën sa e kena mbjetesa. Lorek, do të nga të regosh rezultatin në ndeshja, sa më ndonë që do t'jetë ndeshja? Po e thamë kështu katë, sepse kjo është finale dhe me thonë nuk i ditë asë njëherë se qëfar dhe ndodhë, por unë mendoj se ndesha dhe përfëndoj 3-1 favorin tonë. Erdhen, do të keni punë esër me kondër Lorikut, pasi ju luani në mbrojtën, sa Loriku është me sfëshorë dhe shumicë e rasteve, shojmë edhe si të avansuar ofërës të në muzve. Loriku e tha se menoti që s'ka drita mbrojtë, kështu që nuk besej që drita e merë, do me thonë gjitha të golla, por me rëndësishme është që të luat një loj shumë e mirë për sy, duke ditur se kam qenë shikushmëria shumë e modhe. Rezultatin, me të thonë drejtën, në para shikimi nuk jam i mirë sakt, kështu që unë mendoj që kam e shku loja në vazhdime. Do shkojnë vazhdime? Po. Lorek? Kjo është mendimi ti? Nuk do tjetë vetëm finalja e kupës Kosovë që do të luat është tunë, do të luat edhe finalja Ligës Kampionve, Atletico Madrid, Real Madrid. Nëse e shikon... Cili është parashikimi juaj për këndeshe? Unë mendoj që është koha që Atletico Madrid ta fitoj një Champions League, duke ditur se këto vitet e fundi qëfar futbolit ka bo dhe nuk ka pos cilësi për shumë që shkoa Real Madrid. Shë që mendoj që është koha me fotin, me qenë, me ta dhe me fitu Atletico Madrid. Lorek, që ka mendon për finalen Ligës Kampionëve? Edhe më pajtona me Erdinin këtë rast, besoj që Atletico Madrid është rosti maj mirë për me fitu kupën, pasi që ka një Real Madrid dhe me thone kam poshtë ata, dhe besoj që do t'i kundër përgjigjet më smire Atletico dhe kam e fitu Champions League. Erdin, cili është mesazh juaj për gjithë tifozët që do t'jenë njësër në stadion? Mendoj që të vinë në numër sa më të madhë, ta përkrojnë ekipin e tyre zemë, se unë e di si janë intelektuale dhe sa e dojnë dritën, kështu që ka njerë është aty nuk i nevoj t'ju thush, t'ja dërgosh një mesaj, se ata e dinë rëndësi në ndeshës. Kështu që mendoj që unë e veç kisha lu që me na përkrojnë të në kohës, pavarësisht rezultatet, se ata e në motivi, unë do më thonë, kryesor. Lorik? Unë kam një mesaj për plisat, na përkrojnë dhe rinë fund, sepse në fund ne do t'i shpërblim ata. Ata e nësë s'keni t'i shka për të shtuar, unë ju falenderoj dhe juroj suksese në esër në ndeshën finale,
që do të njësë prej orës 16. Faleminderit.